Ne imi balafacu që në fillim, pra, opozita ka kërku, pra, që është në vitin e parë, zgjedhjet parakëshme, pra, madje kemi një farë forme, një parti politike cila u barikadu pranë kërkesës se nuk u votën asnjë marrëveshje ndërkombëtare pa u caktuar data zgjedhjet parakëshme. Dhe tani nuk po shohemi në çuditërisht nuk po shohemi një zë më të artikuluar prej asaj partie, pra disi fjalën për PDK. Po, disi sikur janë tërhequr me duket nga kjo lëvizja vetëvendosje është komode sa i përket Se mendoni? Ne jemi komod, po nuk e di, nuk po kërkohet mo, si që është kërku ma për para. Ne themi edhe jemi të vendosit që ta qojmë deri në fund mandatin që e kemi marë, për shkak se du të kriju një normalitet në këtë ciklin zgjedhor, pra edhe në shoqërinë tuaj, por asesi nuk i frigohemi zgjedhjeve të parakëshme. Pra, ne jemi për çu mandatin deri në fund, nuk ka në një arsye që të ndërpritet, mirë po jemi në demokraci dhe unë mënoj që nashta këto pozicionimet e opozites që me gjdo kosht me kërku zgjedhjet parakoshme, nuk jam vendimarrës në saj takon kësaj, trajtimit kësaj teme, por po them që ne nuk i friksojmë për kundrazi, base zgjedhjet parakoshme, do të nëndzirin halalë edhe më lartë se sa kemi fitu. Këtë ore 50%, nga se opozita thëtë se do të arri një korë këtë. Jo, në besoj që 50% që ka qenë në 2021, por tani mund të ecim edhe më shumë, pra kjo gjithmonë duke u bazu edhe në vullnetin e qytetarëve, në pritshmërit e qytetarëve, pra zbatimin e premtime, programit qeverisë, kemi këtë vit shumë çka për të dhënë, për të tregu, edhe për të finalizu projekte të qeverisës, zoti. Urdhë? Fundi qeverisës suaj. Po, kjo është, sësi që është viti fundit, pra kjo mund të quhet edhe vit zgjedhor, për shkak se zgjedhjet e rregullta do të duhet të shpalleshin para, do më thonë, ka fund viti i këti viti. Por, gjithsesi që unë po thëmë, ne imi komod sa i takon kësaj teme dhe nuk i friksuemi, i lërë që nuk i friksuemi, por shqyqo, unë thash 50.02 ka qenë, e unë mënoj që tash nuk bëhet fjallë më 50, po më shumë.